Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erjon Veliaj deklaroi se qeveria po mban premtimin e punësimit për të ilustruar shifrën prej 81.352 vendesh pune të reja të regjistruara te sigurimet shoqërore. Veliaj ka nisur një tur në sektorët ku është rritur punësimi. Ndalesa e parë ka qenë banka Credins, pasi sistemi bankar rezulton punëdhënësi më i madh. Kemi zbardhur 81.352 vende pune shtesë. Askush nuk është naiv në këtë vend, po themi të vërtetën, kur një pjesë pa dyshim janë zbardhje të vendeve pune punës nga ekonomia gri, të cilat sot janë legalizuar duke paguar sigurime shoqërore, një pjesë janë punësimet e reja që vijnë kryesisht nga fondi nxitjes punësimeve dhe investimet e reja që kanë ardhur në vend, dhe pjesa tjetër, sidomos pjesa e fundit, rreth 20.000 qytetar që kanë përfituar nga amnistia që kemi bërë për pagesat e sigurimeve shoqërore në fshat. Dhe një nga arsyet pse erdha këtu që takoja drejtuesit e bankës Credins është sepse banka tyre ka qenë një nga punësuesit më të mëdhenj, ka shkuar sot në 650 punonjës në një vit vështirë, ka arritur punësimin me mbi 10%. Ishte një mundësi për t'u dhënë dorën punonjësve të ri, por edhe për t'ilustruar cilët janë sektorët që po punësojnë. Ministri Velia e paralajmëroi sërish punëdhënësit të sigurojnë punonjësit, për ndryshe do të përballen me ndjekje penale. Kryeministri i vendit ton kur nuk ka përmendur punëmarrësit. Bëhet fjalë për punëdhënës, bëhet fjalë për kompanitë, pra për ata pronar. Dhe arsye pse po marrim këtë mas ekstreme është pikërisht për të mbrojtur punëmarrësit. Punëmarrës që shfrytëzohen, që punojnë si sklever dhe cilët kanë kaluar jetën në një punë sklavruese dhe u rezulton që sigurime shoqërore kanë 0% darka të derdhura. Ministri Velia i tha se së shpejti do të nisin edhe negociatat me Gjermaninë për punësimin jashtë vendit, ku më të favorizuari do të jenë infermierët.